Shikus të ndëruar, mirë mbrama dhe mirë se rëdhët në emisionin me tri sportiv, në emisionin ku shtangulli. Me top. Për të diskutuar rreth ngjarjeve të fundit të kampionatit botëror, sonte të ftuar kam analistët e mia më profesionale. E ftojmë në sken ish futbollistën e cila ka luajtur në 18 sezona në klubin futbollistik Samadraxha. Kurse koha së fundit ka qenë trajner edhe në klubin futbollistik Milan. E ftojmë në sken Sofien me duart trokitje të mëdha. Hajde. Mirë Roma, mirë së erdhët. Mirë së gjetë, majnë i mirë. Dhe pozicionin e juj. Cëllë e pozicionin jam? Cëllë i dush. Mirë shumë. Atër pa më bërkua për të diskutuar rrëth kampionatit, bëtëro eftojmë në skenë aktoren tonë, të madhen, të voglen, të rashen, shnoshen, të uta sadiku. Eftojmë në duar të rëkitje. Hajde, të uta. Mirë Roma, mirë së erdhët. Hajde ordani. Që është që jetë një mirë, mes më slivret shumë se pëmë drillë. Jo, më sa një, që? Sa që është? Që këto moment të fërë... Këtë këmë se fëtëmë, o, bërë është mirë dhe pëllë. Jo, se e misionin do këtë interesant pa analistën tjetër. Fëtoj analistën tjetër tonë referusën me renomin ndërkomtare Bete Qurri. Aja vjen? Betja o mësu gjithmonë me shku me filikoqë, sonë të vjen me qikën e vetë me vilbonën. E fëtojmë në skenë. Hajde Beti, mirë mroma, mirë, a tani në zani pozicionet e juja? Se pas këmë di që ne i mori këka fama, se vesh përfruhet. Emisioni jonë nuk ka është interesant, dhe kampionati jonë nuk ka interesant pa jo shërbyrë me pije moloko, pije energjike, me shije limonate. Ju pofë mirë shërbyrë në vetë. Falimderit. Falimderit. A di me qëllë? Shumë e shi sjelë. Qashtu? Qa, ta qëri? Qashtu? Pasë me djetë ku përnu në zvitër vesh me qëllë që si. A mu me vazhdu? Sofia, vazhdu me juve. Kur dusha, përbojmë slikë. A mund të nga të regoni si ka njësur këj kampionat vëtëror? Ka njësur stadionën, fush gjelbërt, nërmali. Jo, jo, kërkur, përbunoj si ka njësur për të alëpi kampionat të vjetë. A, për, këj kampionat... Dishka elaborona në pika qkurta. Për, do të lepër, e jem pika qkurta për në gata. Këj kampionat është shumë, shumë interesant, për ashtu se e krenaria me modhe gjithë shqiptarve kudës që janë është era i strefi, e cila ja ka dhoni bum. Bravo, i duar tërkitje, qashtu. Veçanti e këti kampionat jenë për ashtu se që jemi mimsuar nga Brazili, Gjermania, Anglia, Fransa dhe kipet e mdoja, jenë duke nga befasuar jo për të mirë, dhe me thonë për keshë për ashtu se jenë të ardhë Australia, Marokë e këtë tjera të ekipe pa karakter, po jenë duke imutur ekipet matë mdoja ku dheri tash nga kam befasuar shumë me lojën e tyde, me një lojë të pjekne, me një lojë zhvillume dhe bestej që nëse vazhdoj kështu, kam nga befasuar na ekip pa amën e kam e që kupe për pjekë. Për nuk i dijet, ato nuk i dijet. Por se dijet. Mirë. Bete Qurri. Për nëni, kësajde. Ti një këtë si tatë? Urdhën që rëmër e të vete. Ti një si referën dërkuptore. Si përshin e referimin në këtë kabionat botërur? A mund të regoni pak? Për, jam të po në televizor. Kresesh se s'po dalë. Ti kështu me po të dërpo në televizor përshë. Referimi tash është... Tash është ka laj. Në këntem kërë referua katastrofë. Se përpora o koma zërë. Nëjse... Po mënej edhe për masë në koma zërë, a më përpona ko shumë a zërë, sepse kur këra referu na, o do është me ko shumë cilësëre, ta shë adol kjo farë vari, ka laj, kjo vari përpa që ke mëllë në një kunatë e stemi. Se? A ti që që shkjë vari, se interesat, a ti për shumë sa e kunatë a jem qësë mënë ka zeke, a për mangur fjera, a për mangur, a ti që a kërë një... Jelutëm, jelutëm, akorë! Falë, ej! Hej! Qka për zgërdihi? E pas marketing mi këthejemi pak me studio me analistët tona. Teuta, ju si një aktore e modhe, një aktore shumë e dashne për publikin, cilin ekip e simpatizon? Si kanë Prishtinën. Ba? Për qurë, si kanë Prishtinën është ekipi basketbeli! Për s'ko lirë se kjo nuk i tha me kënije, për kënë simpatizëm, kjo si galë Prishtinën, kjo me të thonë edhe galë kështë. A zëtë farë qëmure. Kujna më revidu ti shumë? Ko të u, kjo mja të për njerëva të tua qëmure. Kujna më revidu ti shumë? Ti. Qur. Jena lajt, jë lutëm, jena lajt. Reti mos në përzi. Me bo me të shtin dorë, rraf shë baravat, krejt patosin shtë përzi. Bet, lëmja ti, jo më më kalëshu njërëvat. Në patonë, që të ku me di që kësha bo. Ja, se bo heq, këna me i pithu të ashtë të. Ti, shko së ndërruat përshën e emision, jo në vetëm po është ndërruat. Shfri, e te ut, shfri, vesem. E te ut,
ja për ta zgosit durën për nervat e tua. Minutën. A? Kujna më repithuti? Ani portit jo flok ti nuk, jo anë okni. Kujna nuk ti flok? Unë me tre shampona i lojti po minuka? Edhe kushtën shtrajt ata të shampona. Po bro, ti mund të një. Po qa kujna me tre shampona të? Që të triki me i loj dhe i kom atë mira se duat. Të ut, mos se pun vje kesh mu që unë kom, se pun do kësi me këshur pej tre katet e përsh. Lere shumë, zë shka. Të ut, jullutëm, qësi, jullutëm, sorry. Të ut, mësahit të ut, mësahit. Mësahit të tjetë. Jo, jo, që. Të ut, qëre. Mësahit të ut, të tjetë. Rilaj, sofi, mësofi, mësë përzi se përsh përsh. Të ut, më re, ka do, qka? Lutna, lutna. Shqinë t'i gërë, se t'i që gjithë që gjithë Jena të rejë, të rejë, ka, ka, ka Hëtë vishë agudzë me ma prejkë hunën Kërë, ka, agudzë me ma prejkë hunën Hunën, mësë mëshë mja prejkë, ja lëmja të përnervat e tua Ja, hunën, qëtë hunën, qëtë hunë kjeqë Qe, tek, qe Oj, bete, oj, bete, në falë motra, në bëma kja ka posë dore palo që shmute me dëru Jullutëm, jullutëm Oj, bete, lëmja të përnervat A ku të zënë veqëllë i herë me ma prejkë hunën? Prej cilët kantë, po kisha... Isholla, isholla nuk kisha stuze, mësë me guzu mja prejkë. Kush më re? Mosë më gjithë, jëllutë, mësë më gjithë, mësë më gjithë. Shki ka ndë që shumë të akurë, Oj, Beth, oj, Beth, a di që a thënë për kështë? Që a thënë? Kur, qika, s'ka më të martue. Lëm ja te për veti, lëm ja te për veti. Oj, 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 Oči hýka, a, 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 paša, lize, a, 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 Po shkojna me t'i kofi? Hajda kofi qëto për dhe rrugë Shumë një bu Shumë dhe kështë bukë Apo? Edhe ti, a du sa bukë për tre? Për ti! Hajtë mëre Hajtë se kështë urzu Të këshyra të atërë Si puto? Pia, pia, pia Pia dha soj Qka me nëndi, Sofi? Mirja bone, për shka hama me pëmë thirë si farë që farë A ma të erës po shqit gjatë Qka? Zion Qka fe, qka? Zion Ti pe i fillimit e kemë zhitë konfliktin Qo del jashtë atë ti, hajde Me du me shku me këqyrë varin Jo se shpirtin e zi e kështë atë ti Hajde varin, shpirtin e zi të varin për du me shku e së përmi të rësën Hes me shku të varin me këqyra ke faoma sës Hes me shku të varin Hec Pat Panonën Hajtë të kalëzaj Ut Kalëzaj Rëtë ti E qëm A tu më refar pytjem ka ramu Oj, zëtë zëtë far njerës Oj, qura, pa që kam një metë atë? Qa me të vëti që delë? Pa zi, pa që me të hongë drejtë që që, që, anë i ba ka eshte, që, se pa të mësë edhe ty, që, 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 që,